Pas dy vitesh hetimi dhe dëgjimin e 55 dëshmitarëve, gjykata e Elbasanit u shpreh me vendim për vrasjen e Pierin Xhuvanit pas një konflikti për votat. Gjyqtarja Matilda Fetau dënoi Arbër Paplekajin me 22 vite burgim, me akuzën vrasje në rrethana cilësuese. Avokati Mirash Martinaj akuzoi prokurorinë dhe gjykatën se ka fshirë episodin e ngjarjes duke deformuar çështjen. Ka patur një përpjekje për të fshehur episodet të ngjarjes dhe mënyrë veçantë, edhe aktet më poshtme që e kanë deformuar këtë ngjarje. Dy ish nën drejtorët e komisariatit të Elbasanit, Nikolaj Shpalla dhe Albert Nushi, u dënuan me 1 vit shërbim prove, ndërsa 7 efektivët e forcave Shqiponja me 8 muaj shërbim prove. Në ngjarjen e 21 prillit mbetën të plagosur edhe 4 persona të tjerë.